shejtona si fillim si mbarim janë njëjtë. Edhe këta politikanë tonë janë njëjtë. Albin Kurti. Zoti për Albin Kurti. Respekt për ministrin Çeku, po pse ai në Prizren nuk nuk e qun Prizren. Përparim Rama, një arhitekt, thuja si i njohur, vjen pej Londrës, me na bo veç na ka pak a shumë, bukur do mi ka bo Prishtinës. Lëvizja Vetëvendosje. I shkon një dietar islam edhe shkon një ditë te te një tregtar. Edhe i thot atina tregtarit, a ka mundësi më me gjetë dy shejtana? Se du mi ble. Ai çuditet ai tregtari kur i thot atina dietarit që do më ble shejtana. Po ai tregtari ja kthen, i thot, o dietar, ti ata shejtana si fillim si mbarim janë njëjtë. Edhe këta politikanë tonë janë njëjtë. Cili që të vjen ka më konë ma i keq se tjetri. Inshallah fiton ai ma i miri, po në të mirë na nuk po shohim as vendin tonë, as kryeqytetin tonë. Mi një kështu, me ja, me ja po plan programin letër, e kanë super të mirë. Po realiteti është krejt ndryshe. Prej 100% që bën që premtojnë, nuk mund mi, mi, mi bo as 3%. Ato që, që, që e premtojnë, kjo është. E, din ti që unë me këto supozimet nuk merrna, se janë të barabartë me të pavërteta. Për kush dëshiron, me dasht kallzoj, po edhe atë s'po kallzoj, se mohat më sheft ajo, a? Na jetemi në Podujevë që atje, po Podujeva dhe Prishtina, kam qenë me fitu edhe Prishtina edhe Podujeva edhe shumë komune tjera Lëvizja Vetëvendosje. Se më marrë mene si e kanë ma mirë se tjerët. Më duket qashtu. Albin Kurti. Zoti për Albin Kurti. Thonë vërtetën asnjë për krejt këty në shkën se pak e kush ka tregu rezultate krejt menaxhimin e komunën në Prishtinë, aty këtu në për komunat të Kosovës, asaj të takon Prishtinës, qaq jam qytetar i moqëm i Prishtinës, jenë qaq të zhgënjym, të mendu se Përparim Rama, një arhitekt, thuja si i njohur, vjen pej Londrës, me na bo veç na ka pak a shumë, bukur do mi ka bo Prishtinës, me do, me do, me do plan programe tina, të cilat me të vërtet nuk po shifen, merrni komunikacionin, merrni qentë, mbeturinat, katastrofa zotit është. Inspektorët e tina të vinë të shohin, i kanë dhonë me qira tokën e komuneve, rreth lokaleve, qaq janë të korruptum, si as këta përpara që në konë 25 vjet, sa këta të komunës së Prishtinës nuk janë të korruptum. Si i kem i të prekun i kemi, i kemi me, me, me fakte të gjalla, kjo është e tëra. Dikuj do t'japin votën, pi përcjellin programet e tyne, pi kqyrin programet e tyne, s'di ça me të thonë. Jo vetëm Prishtinën, po çdo qytet, sidomos kryeqytetin duhet vendort me menaxhu, si ja din temelet e Prishtinës. Respekt për ministrin Çeku, po pse ai në Prizren nuk nuk e qun Prizren. Duhet kuadër vendor, ai që njeh problemet e përditshme. Ka pak, pak, ka shumë kë Urani e ka një program shumë edhe ka është pak i fjalës ta shohim. Ka qenë një mandat kryetar s'ka qenë i Prishtinës, Urani asnjëherë. Ka qenë ministër i shëndetësisë, megjithëse edhe aty ka çalu, ja, mes tjetë ka çalu, po ka ndështu, po kënë ka mrapa ai, edhe kënë ka në kry si udhëheq, ma zë ma keq. Gjynahi i Zotit është. E, ky duhet më për, nëse nuk punon për partin, mundet me bo diçka. A në rast se vendosin krysia këtu, edhe komuna tjera, se i ka katastrofë, ma mirë me të konkuron Urani, se kem respekt për to, po pak e tregu, s'po di pak, pak. Përparim Rama, ku që më